Allahu ne falemndrojmë që në ka bërë pjestar të islamit fe e drejt dhe e pranuar të Zotit. Allahu ne falemndrojmë që në ka mundësu me ardhë me madhu Zotin në gjami dhe mi ba sejgjë dhe ati. Allahu ne falemndrojmë që në ka mundësu mi kërpu falje ati në këtë ditë të veçanë që Allahu falë, Allahu ne falë, tja rabbel alamin. Nga Allahu kërkojmë rahmetin e ti vazhdimisht për neve dhe e vlatë të tonë. Nga Allah i madhë kërkojmë që Allah të vdhej për i tonë t'i banë rahmet, e të smuri tonë Allah të i shëronë, e të narun neve dhe gjithë musliman ku do që t'jenë nga zullumqarë dhe të padrejtit. Salatë dhe selame i dërgojmë për nga mberit a.s. familjes ti dhe gjithë atëme që e ndjeki në rrugën e ti dhe në ditën i kiametit. Allahu në boftë që trupat tonë mës t'jenë pjesë e zjarë në gjehnemit, po t'jenë pjesë të banorve të gjennetit. Nga Allahu kërkojmë, ashtu si shta kam su për nga mberi a.s. kërkojmë gjennetin e o Allah thojnë anaruaj nga zjarë në gjehenimit. Amin. Besimtartë në ruar, sëtë kemi përgjedhër disa hadithe, për mu këshilë dhe për ju, se njerëzit jënë dy kategori. Jënë njerëz të mirë dhe jënë njerëz të këqi. E kemi përgjedhër prej mija haditheve, disa hadithe që duhet ne t'i marim ërnek për jetën tonë, që në t'hina në taborin e njerëzve të mirë, jo në taborin e njerëzve të këqit. Ka thonë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, kitë në kina qefë më konë të mirë, bile kina qefë më konë më të mirë, e më i mirë njerëzimit edhe i pengamberve ka qenë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. E nejna umeti më i mirë për umeteve tjera. Atër bëno, prej këti umetit daluar të Muhammedit a.s. i mirë, jo, maj mirë se disat të tjerë, gara në vepra të mira. Thot për nga mberi sallallahu a.s. Khajrukum, men ta'allem el Kur'ana wa allama. Maj mirë prej jush është ai cili e mëson Kur'anin dhe ja mëson njerëzve të tjerë këtë Kur'an. Për çka? Së po du me folë për Kur'anin tash. Ska mundësi mu ka një mirë ti që nuk e mësën dhe jam mësën të tjerëve Kur'anin, se Kur'ani është njëja litari që të lidhë me ty dhe Zotit. Dëshmi e dashurijës ndaj Allahut është mësimi Kur'anit. Ata burat që kanë mësu në për podrum, e kanë nejtë në për burgje, e jenë maltretu e jenë asi, vetëm për çka, për më në mësu neve në kohën e komunizmit Kur'anin, sot në demokraci tritë dhe treja tona zdin Kur'an me lezu. Së mund është mu ka një mirë pa Kur'an. Më i mirë, s'po du me komentu ma shumë, më këshila për mu dhe për tritë në veçanti, të lidhi më i mirë është ai cili e mëson dhe ja mëson të tjerëve Kur'anin. Atëherë standardi i parë që të banë të mirë tek Allahu dhe të dashur tek Zoti, mësoje Kur'anin. E dyta, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më të mirë në mesin tuaj janë ata që kanë moral të lartë. Shqiptarët kanë pas namuzin, musliman në troje tonë kanë pas namuzin e kanë rujtë moralin, sa të kanë humbë. Ti që largohesh prej Kur'anit, ti largohesh prej moralit. Ska fe ai që ska moral, ai që ska marrë, ai që se ruën trupin e vetë, namuzin e vetë, gruën e vetë, nderin e vetë. Që ato nana që nuk kanë dalë ditën me hecë musafir, natën masjacije, me pshalaka e me mbules kanë shku musafir. Sot në pikë ditës, burrat në gjamin, grabë kitë në qarëshin i kemi. Prandaj, kjo islam, a do më kanë ti dhe unë i mirë, po, s'ka mundësi më kanë i mirë ti pa moral të lartë. Allahu e ka dërguar për nga merin, ërnekin, më të mirë, moralin, më të lartë, ja ka dhënë Muhammedit s.a.s. Atër ne në qofë se dojnë atina burrat mirë, edhe pej më të mirë dhe, atër du t'i instalojnë a vlera. Vlera e njëri u të është morali, a i shka s'ka moral, s'ka fe. A i shka s'ka moral, s'ka fe. Prandaj, pjestarët e gjennetit, janë njerëz që janë të lidhur me Kur'an dhe më të mirë janë me Kur'an që mësojnë edhe mësojnë të tjerëve edhe janë ata të cilët kanë moralin e lartë. E treta, po du mu ka një mirë hoq, atëherë më të mirë prej jush janë ata që e këtejnë borgjën në mënyrë më të mirë. Sot njerëzit janë shumë borgje. Para në kohën e komunizmit kur ka pas fukarallëk, muslimanë s'kanë hinë borgjë. Në këtë luksos sot ka shumë borgjë. Atër ti që e ke marë borgjën, së mund është më ka një mirë që se ki gajlen me këtim borgjën. Shpirtjat nuk mund më ka në rahat. Asë në dynjot, asë gjumjot, a i që ka iman, asë natën e vorit, asë ditën e kiametit, këtë gjunat falen, borgjës të falet. Atër e më të mirët prej jushën, ti që ki halë dhe ke marë borgjë, baje gajlen,
dhe kthejë borgjin në formën më të mirë. Ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, hadithin Buhari 2305, më të mirë prej jush janë ata që e kthejnë borgjin në mënyrën më të mirë. E pastaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më i miri prej jush i na të fol më të mirë mu bë. Me Kur'an më të mirë, me moral më të mirë, mos më hi borxh pa nevojë. Po ti që ke hi, ktheje me të mirë borxhin. Ti je më i miri që e kthen borxhin. Më i miri prej jush ka thon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është ai prej të cilit pritet hajër dhe je i sigurt që nuk vjen ndonjë e keqe prej ti. Ti rrin me ta han pin, po si je i sigurt? S'ka më mirë me nejt me një komarxhi, me nejt me një hajdut, a nën rahat as nën rahat. Me nejt me një njerëz shkollum, me një profesor, me një doktor, me një njëri me moral, një njëri fetar, një njëri që knon Kur'an, një njëri që s'ka borxhe, një njëri që s'ka bazë zullon, një njëri që është i drejt, kur të rish me ta, a je i sigurt? A je rahat? Po. A më menejt me kamatagjien, a je rahat? Jo. Menejt me zinagjien, a je rahat? Jo. Menejt me komargjien, a je rahat? Jo. Usos. Atër largoj e për këtyn me njerëzve. Më i miri prej jush është ai i cili pritet hajër dhe je i sigurt që nuk vjen ndonjë e keqe prej ti. Dhe më i miri prej jush është ai i cili është i mirë për familjen e ti. O vlezër, kush don më kanë i mirë të Allahu, kush don më kanë faqevar, kush don më kanë me vlera, le të bëhet shumë i mirë për familjen, më i miri për familjen e ti. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në kuptim të hadithit, këtë çka e përmendëm, dhe një hadith tjetër, Rasulullah s.a.w. ka qenë më i miri për familjen e ti. Dikush është i mirë me sekretareshën, dikush është i mirë me dikan jashtë shtëpisë, me dikan është shumë mik jashtë që e lidh veç interesi. Nuk është mik me vllahun e vet, nuk është dashamir me gruan e vet, me fëmijën e vet, me babën e vet, nuk flet me miqën e vet, nuk flet me dajën, nuk flet. Prandaj më i miri për jush është ai i cili është më i miri për familjen e tij. Dhe më i miri për jush në hadithin tjetër ka thënë pejgamberi sa ai i cili afron njerëzve ushqim dhe selam. Dhe për me përfundu prej shumë haditheve, mos më zgjat, na ka porosit pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thotë njeriu më i mirë është ai i cili ka zemër të pastër. Dhe flet vetëm se të vërtetën. I thanë o Muhammed alajhi wasallam, ai çka flet vërtetën pe shofim, po ku ta din çfarë zemre ka imrena? Tha pejgamberi se në pedalojna, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, por ai me zemër të pastër cili është? Tha ai devotshmi çelibar, që zban gjunahe ditën e as natën dhe as nuk i hyn në hak asnjë njeriu, as nuk ka zili, edhe as nuk ka xhelozi ndaj të tjerëve. E lutim Allahun e Madh që Allahu na vënë zemrat e pastërta dhe të drejta. Fjalët tona të drejta dhe të pastërta. Edhe na vënë për njerëzve me vlera, njerëz të dashurit e tij. Allahu na mëson që zemrat tona të lidhin për Kur'an, ta ngritin moralin, ta ngritin drejtësinë, ta ngritin vlerat, kujdesin për vetveten dhe familjen tonë dhe shoqërinë tonë. Elusim Allahun ta ndron gjendjen në një gjendje më të mirë. Allahu ta ngrit në standardin më të lartë të Islamit afër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Elusim Zotin e madh na lidh zemrat për Kur'an dhe Sunet. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin. Fastaghfiruhu innahu at-tawwabur rahim.